E janë në Vlorë, slogani turistik për qytetin bregdetar I cili çeli zyrtarisht sezonin për këtë verë. E janë në Vlorë është një ftesë për të zgjedhur këtë qytet, I cili nuk ofron vetëm plazhet e bukura për gjatë vijës bregdetare. Ndryshe nga vitet e tjera, këtë vit çelja e sezonit u bë në qendrën historike të qytetit. Kemi një slogan kësaj here. Eja në Vlorë. Kështu që ne të gjithë së bashku me grupin e artistëve do të themi Eja në Vlorë. Ceremonia e zhvilluar në zonën historike I ka paraprirë njësër aktivitetesh të tjera promovuese për qytetin që mbart një peshë të konsiderueshme të turizmit. Kreu I bashkisë tha se ky sezon do të jetë shumë më I mirë se ai një viti më parë. Në ritmet e muzikës dhe interpretimeve të emrave të njohur, Vlora është gati të mirëpres çdo turist, nga brenda dhe jashtë vendit.